Vrave një frikë që shqiptarët e kanë jetuar me vite, që në kohën e xhaxhit, në kohën e Salës, dhe të them të drejtën, unë i kam jetuar këto vite, këto breza. Kam qenë fëmijë, e rritur, dhe sot jam gjyshe. Unë të falenderoj shumë se ke bërë një vepër shumë të madhe për këtë. Ndërsa, po e nis që nga pensionet. Në kohën e Salës, i nxori të gjithë intelektualët. Aman, më na e përmend. Aman, keqen, jo. Dua të bëj një parantezë. Më na e përmend. Jo, dua sepse... Po jo, bëj, po më na e përmend. Na thuaj në kohën e kaluar e marrim vesh për këtë. Më na e përmend. Se vetëm një... Jo, më dëgjo, më dëgjo, vetëm nuk do ta zgjas shumë. Ai nxori gjithë intelektualët me pensione shumë të vogla. Mjek, mësues e të gjithë. Unë kam dalë me pension të vogël në vitin 14, por në bazë të rrogës që kishim 490, tash ja ke bërë 800.000 rrogën mjekëve. Do me thonë, ja ke dyfishuar rrogën mjekëve. Këtë dua të them. Jo, 800.000, jo, që 800.000? Jo, mjekët e familjes, mjekët ambulant, jo spitalin. Jo spitalin. Kështu që është një punë e madhe, arsimi. Arsimtarët me një gjysmën e pagës, jo, a ke rritur 50%. Dëgjo, Xhan, mjeku i përgjithshëm sot në Shqipëri është 1.2. Sot paga mesatare në Shqipëri, totalja, është 928 euro. Paga mesatare në sistemin publik është mbi 1000 euro. Tani, a është mjaftueshëm, asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Por, pardje, isha në Vlorë, se unë lëviz shumë, se unë s'kam vetëm një bulevard vajtje ardhje. Isha në Vlorë, kamarierët 1000 euro të deklaruara, jo dhe 50 euro mesatarisht çdo ditë bakshish kamarierët. Dhe unë sfidoj këdo të dalit ma provoj, të më gjej mua, të më gjej mua një vend në Bregdet. Në Bregdet, në Qeparo. Ku paguhet në hotel një person për atë punë që bën më pak se sa në Greqi, edhe të ma tregoj. Sanitarja merrte 1200 euro në Qeparo, sepse isha një vit, më çoi djali. Tashi, me që është e fushës mjekësisë, se unë në fushën e mjekësisë kam punuar, djali im mbaroi shkollën në 2010-ën edhe e mbaroi në Stamboll. Doli me mesatare shumë të mirë edhe kërkoi punë. Më kërkuan 6000 euro. Unë nuk mund t'i jepja këto 6000 euro, sepse unë isha një kryefamiljare që porrisja dy fëmijë dhe bëja dy punë. Dhe doli problemi i Gjermanisë, mam tha, a të vjen keq që unë të iki? Të ikësh i thash të shikosh jetën tënde. Pra, fajtor për emigrimin e fëmijëve nuk jeni juve, Edi Rama. Është që në 2010-ën, emigrimi i rinisë. Unë dëgjoj të them diçka, se edhe kjo është një temë që meriton të diskutohet. Unë nuk mendoj që këtu ka fajtor një herë të parë. Unë mendoj që duhet ta ndajmë këtë gjë. O bëm gjën e duhur që dolëm nga bunkeri, ose bëm gabim se ishim mirë të gjithë bashkë në bunker. Në momentin që ne dolëm nga bunkeri, si vendi më i prapambetur i Europës, me diferencë shumë të madhe nga vendet ish komuniste, ne hym në një sfidë tjetër dhe natyrisht që vendi do kohën e vet që të arrijë që të bëj që njerëzit ta kenë pastaj ikjen një çështje të thjeshtë zgjedhje se larg qoftë që njerëzit të rrinë të gjithë në një vend, se kjo është botë gjithmonë më e vogël dhe njerëzit lëvizin gjithmonë më shumë, por që ta ketë zgjedhje jo të detyruar. Sot është e kuptueshme që për shumë të rinj që mund të jenë në zona periferike, apo për shumë të rinj që i gënjen ideja që po të shkosh atje e gjen shtruar etj etj, është gjëja më normale që të tentojnë. Dhe ne nuk kemi fare pse të bëjmë shkencë. Kjo i ka ndodhur të gjithë vendeve që kanë dalë nga komunizmi. Dhe po të shikosh vendet që sot e kanë kapërcyer përfundimisht të shkuarën dhe janë tani vende që kanë pozicion shumë dinjitoz në Bashkimin Evropian, Polonia, Republika Çeke, Sllovakia, Hungaria, në ato vende është koha e kthimeve. Sot është koha e kthimeve, sepse tani ata janë në gjendje që t'ju ofrojnë njerëzve të njëjtat standarde. Natyrisht që këtu nuk është çështje page vetëm. Unë e kuptoj shumë mirë, këtu nuk është çështje page, këtu është çështja e arsimit, këtu është çështja e shëndetësisë, këtu është çështja e shërbimeve të tjera etj etj. Dhe për të gjitha këto ne kemi akoma hendek për të mbyllur. Por s'është faj i njërit apo i tjetrit apo i tjetrit, është një periudhë historike që siç e kanë kaluar të gjithë, do e kalojmë dhe ne. Ashtu është. Është. Jo, unë desha të thoja këtë që ai vërtet iku dhe juve e rregulluat shëndetësinë që të rinjt të punojnë mjek këtu dhe kjo është një kthesë e madhe për shtetin socialist. Por djali gjithmonë më pyet, si shkojnë punët, ka mall për Shqipërinë. Thot, unë do vi një ditë, mam, thot. Të vish, i them unë. Të vish t'i shërbesh njerëzve të tu, t'i shërbesh Shqipërisë. Edhe më shikon kështu, të them të drejtën kam mall për fëmijët e mi se i kam larg, por mua në 97-ta më kalon pasoja. Unë humba njeriu më të shtrenjtë në 97-ën dhe nuk dua të përsëritet. Dhe kur i shikoj ata të rinj që të rriqen qorrazi, dua t'ju flas me zemrën e një nëne. Kujdes, se mund të bini dhe viktima të njerëzve që kanë pikësynime shumë të këqija për Shqipërinë. Prandaj thithini mendjes dhe shikoni kush është mbrapa këtyre organizatorëve që nuk ua njohim as fytyrën, që duan të përmbysin sistemin. E di ç'më ndodhi Edi, po ta them edhe këtë dhe do ta mbyll. Isha në Lezjata, po tash nuk i prishet qefi Edi. Të ngeli qefi. Po i prishet qefi shoqeve që kanë tavolinë, mua jo. Të uroj shëndet e gjithë të mirat. Të falenderoj. Dua të shtoj një gjë këtu. Tani, ne jemi në fund të rrugës që na e kanë sjell fati, se janë bashkuar shumë rrethana, ku mund të realizojmë atë që ishte e paimagjinueshme për t'u realizuar konkretisht dhe për t'u bërë realitet i Shqipërisë, i shqiptarëve, anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Tani ne çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë duhet bëjmë detyra, detyra, detyra dhe t'i raportojmë atje. Dhe këtu nuk është çështja të përmbyset, se këtu e para një herë nuk ka asgjë për të përmbysur dhe e dyta, kush mendon se mund ta përmbysi gabon. Këtu çështja është të përmirësohet në vijimësi. Ne i kemi vendosur shumë gjëra në vijë dhe ka shumë gjëra që të vëna në vijë që duhet shtyrë më tutje. Por është absolutisht një pyetje që duhet bërë që kush ka interes që ta ndaloj këtë proces. Se ky proces, çdo lloj lëvizje që mund të imagjinojmë e ndalon. Çdo lloj lëkundje këtë proces e ndalon. Mirë po e ndaloi, mund të marrë shumë kohë të rivjen lëvizje. Kush ka interes ta ndaloj këtë proces? Këtë proces ka interes ta ndalojnë në mënyrë të vetëdijshme forca që nuk duan që Ballkani të ndahet përfundimisht nga e shkuara dhe të ankorohet përfundimisht në Bashkimin Evropian. Por këtë proces duan ta ndalojnë dhe shumë delirant dhe shumë sharlatan nga këta që bëjnë dhe sikur kanë lidhje speciale me BE-n, që nuk duan të dinë fare për kostot e këtij procesi. Pra, pleshta që duan ta nxisin popullin. Që për interesat e tyre të djegi organin komplet. Nuk do ndodhi, se s'ka ça ndodhi, por ajo që unë e përsëris është të ndahet mirë dhe ne jemi të parë që do ta bëjmë këtë gjë, të ndahet mirë pjesa e pastër, ka të drejtë, s'ka të drejtë, kjo është temë tjetër. Por që ka të drejtë absolute gjithkush që të jetë i pakënaqur dhe që të protestojë, kjo nuk diskutohet. Pastaj, në garën e pakënaqësisë ndaj gjërave që nuk shkojnë, unë jam i gatshëm të futem edhe mund dhe të fitoj. Sepse ndryshe nga ata që e shohin nga larg, unë e shoh nga brenda dhe unë e di shumë mirë që sa gjëra nuk shkojnë. Dhe i shoh.